Këto ko vizita të këmjeku është paka shumë biseda me të në internet, por në të artmen mund të mjaftoj thjesht të vishesh. Studuesit e tekstileve të kompjuterizuar apo kryojnë sensor që mund të lahen dhe që mund të masin parametrat tjetësor për mes robave. Fja jo është aktualisht një sensor, një sensor që më pas e thurin të dhe endim në një, një struktur specifike. Tony Shahin është drejtor ekzekutiv i kompanisere kanadeze Mayent, që po teston një linjë të veshmbathjeve elektronike. Ne përdorim një sinjal elektrik nga body, trupi që e marrim përmes një fije përçuese. Ai e krahason atë me analizën e një elektrokardiogrami në spital. The wire is getting Ne merr sinjalin elektrik nga zemra. Në thelb ne po bëjmë të njëjtën një gjë, por përmes fijes. Një këmish prototip në Institutin e Teknologjisë në Massachusetts ka sensor elastik që i reziston ujit dhe që janë të futura në mënyrë të padukshme në tekstilin e rrobave. Ne turim këmishën digitale si pas trupit tuaj në mënyrë që të jetë rrahshme, megjithëse ka pajisje elektronike brenda. Veshjet e personalizuara mund të bëhen për çdo lloj trupi, madje edhe për foshnjët si veshjet e kryuara nga instituti e majti e dhe ato të kompanis majënt, mbledhin të dhëna fiziologike, si rajet e zembrës, temperaturën, frymarjen dhe lëvizjet. Kjo lojë pajisje kryon një hartë të tupitua gjatë javës, muajt ose gjatë gjistinës. Êshtë një pamje më e plotë e shëndetit pacientit që mund të i formoj si mjekun, ashtu edhe antarët e familjes për mes moduleve bluetooth që transmitojnë të dhënatë. Doktor Milos Popovic po teston veshjet e kompanisë Mayen dhe thot se teknologjia është veçanërisht e dobishme për të moshuarit. A... Ne e shohim këtë si një zgjidhje për të sjell kujdesin shëndetësor tek pacientët në shtëpitë e tyre dhe për të mësuar njerëzit që të trajtohen në shtëpi pa patur nevojë që të vinë në spital. Dhe kjo ul barën e spitalit në mënyrë që të trajtojmë më shumë pacientë. Një vështrim në kujdesin shëndetësor të ardhmes, në kohën e distancimit social